Marveshja për 20 janarin... Marveshja fundit. Marveshja fundit. E tyre është ta sulmojnë SPAK-un. Dhe Blend Kelliçi tha do shpendosemi nga bashkia, do shkojmë SPAK. Po kur bie Luli do sulmoni SPAK-un? Njëtit njerëz, njëtit. Kur bie Luli SPAK do sulmoni SPAK-un? Lirimin e Berishës shkojnë në 20 janarin që ndron zon ti ke informacion. Bëri pyetje shumë mirë për 20 janarin. Këta janë tërbuar për 20 janarin. Dhe përpiqen të çafotrojnë Lulin Bashës. S'ka asnjë lidhje Lulin Basha me 20 janarin. Asnjë lidhje, asnjë lidhje nuk ka me ngjarjet që kanë ndodhur aty. Dy Macbethët. Ka qenë ministër me ka lidhje. Dy Macbethët, Meta dhe Berisha. Për bllokun e Metës ndodhi 20 janari dhe dy Macbethët u kthyen me një mjet korrik para kryeministrisë ku i kanë katër vrasje në shpinë. Ata shpjegojnë tani. Asnjë lidhje Lulzi pa kur duash. Vraset, sepse kjo nuk është që jo, jo, jo. Tash do mlejosh, do mlejosh mund të flasë kjo nuk është çështje valla e këtij popullore, por është çështje sigurie, do ta zgjerojmë këtë. Kam takuar mund atë. Kam disa çmime me publike. Kjo nuk është kur valla popullore, në kombëtar është. Kjo është sulm që është disa masa shkencor. Kjo është sulm po. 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 Kjo Jo, jo, do të jem pak. Do të lejosh flasësh. Tani, ti ishte një ti, ministri i sigurisë kombëtare. Ti atëherë në pasuron me nërgata. Me rrezikun. Me rrezikun e sigurisë kombëtare. Ne malemu sigurinë bursë, nuk pyesun për kështu. Malemu sigurinë. Tani, tani, se ka për 20 janar. Tani, si ça pyetje? Po selo me gënjeun për 20 janar. Jo, po malet të flasë variante. Asnjë lidhje. Të marrëm dyçë gënjeva. Spaku të diskoj deri në fund. Tani, sepse Strasburgu ka patur krim, ka patur një tentativë rrugë shteti nga Edi Rama dhe Edon Velia. Ka patur një tentativë rrugë shteti. Me lërë të drejtësis dhe prokurorisë të tashme për me lërë të ftet arrestit. Po. Dhe del Sali Berisha nuk e ka Malut Zimbasha. Tani. Dhe bloku është Ilir Metës, 700.000 euro dollar dhe për herë të Ilir Metës.